sundimin e Serbi Aleksandar Vučić, qëndron e klientelizëm, dështimin për të zgjidhur problemin e Kosovës dhe vlerësimin e diplomacisë perëndimore, se vetëm ai është zgjidhja. Në të njëjtën kohë, imazhi i Serbisë në perëndim, bazuar në shabllonin e viteve 90, shpesh mbetet i errët e i shtrembruar. Gazeta e përditshme në Zyri ka botuar një artikull titulluar Serbia duhet të jap fund lojës e dyfisht, ku vlerësohet se Serbia, si shteti më i rëndësishëm i Ballkanit Perëndimor, duhet të marrë përgjegjësinë e saj për stabilitetin e rajonit, dhe nëse të kundërt, Bashkimi Evropian duhet t'ia bëjë të ditur pasojat. Në shkrimin e medias zviceriane, thuhet se sot Serbia në 10 vitet e fundit është ndryshuar në demokraci liberale të dominuar nga një president autokratik. Autori i tekstit gjithashtu identifikon modelin e sundimit politik si gjeneruesin kryesor të problemeve në Serbi, ku shteti është ndërtuar sipas modelit hungarez, që do të thotë ndarje dobëve të pushteteve, pushteti fort ekzekutiv dhe mediave të kënaqur, shtuar dhe fakti se problemi i Kosovës shihet si shtyllë dytë e pushtetit. Shumica serbëve nuk janë pajtuar me humbjen e Kosovës, por në të njëjtën kohë e dinë se nuk do mund ta rimarrin. Ky problem shfrytëzohet në mënyrë propagandiste nga partia në pushtet, por nuk zgjidhet kurse Vučić ka vite që ka përfituar nga kjo, shkruan Mediumi Zviceran. Si pas medias prestigjose zviceriane, loja dyfisht e presidentit serb Aleksandar Vučić është bërë natyre dytë për të gjatë viteve, pasi në këtë mënyrë ai fiton.